Albin Kurti ka mujt me zgjedh presidentin edhe me Lidhjen Demokratike të Kosovës. Pra, nëse me Partinë Demokratike të Kosovës nuk po don, ka mujt me Lidhjen Demokratike të Kosovës. Vazhdimësi Lidhja Demokratike e Kosovës ja ka ofru votat fol për Vjosa Osmanin. Edhe para 5 marsit, edhe pas 5 marsit. Aleancën për Ardhmërinë e Kosovës nuk e ka ftu fore. Pro, nëse këta nuk bojnë, këta nuk bojnë, këta nuk bojnë, këta nuk bojnë, kush bën për ty? Problemi um te ti. Problemin e ki me veten. Nuk e ki problemin me subjekte tjera opozitore. Pavarësisht vazhdimësisë tonë prej datës 28 dhjetor deri sonte, konstruktiv, pozitiv, bashkëpunues edhe me qasje respektuese jo për to, po për hir të qytetarëve të Republikës së Kosovës edhe për hir të vendit. Edhe sonte e prom vjen e sfidon renin kushtetues. Vjen e sfidon aktin më të lartë juridik të vendit, Kushtetutën e Republikës së Kosovës. Jo, është e patolerueshme.